Gjykata e apelit administrativ rrëzon kërkesën e Bashkisë së Tiranës për përjashtimin e trupës gjykuese, e cila ditën e ejnë do të shqyrtoj në themel, pa dim për pezullimin e ndërtimit tek diga e liqenit. Vendimi u mor nga relatori Bari Shyti dhe antarët Lindita Sinana e Artur Malaj. Sipas bashkisë, gjyqtarja Enkeleta Metalijaj kishte lidhje fare fisnore me Artan Metalijajn, i cili rezulton në lidhje biznesi dhe urtak i Bashkim Ulajt, pronari Gener 2, që pëndërton pallatet tek liqeni. Me njerë pas vendimit të gjykatës, ka reaguar edhe kryebashkiaku Erjon Veliej. Sigurisht jam i zhgënjur, jam i revoltuar si kryetar i Bashkisë Tiranës. Kjo nuk ishte një mënyrë dinjitoze për të përgjigjur interesit publik. Unë e di se do dalë rezultati nesër, e di edhe përpara një jave. Por e bëra të gjithë këtë organizim për demaskuar mënyrën se si funksionojnë gjyqet në Shqipëri. Veliej tha se gjykata e apelit administrativ nuk mund të gjykojë këtë çështje pa u shprehur më parë gjykata e lartë, e cila ka marrë në shqyrtim kërkesën e Komitetit të Digave për të mos lejuar ndërtimet. Bashkia e Tiranës apo ka depozituar një padi, e cila kërkon që për sa kohë që nuk ka një vendim të gjykatës së lartë, e cila ka marrë në shqyrtim opinionin e Komitetit të Digave për të mos ndërtuar, atëherë ky gjyq duhet të pezullohet. Por Veliej garantoi se ndërtimet tek diga e liqenit nuk do të lejohen, pavarësisht nëse gjykata do lejojë punimet. Dhe për këtë ai tha se po merren disa masa. Masa të cilat nuk pranoj t'i bëj publike. Edhe un kam gjithë drejtën time që pa i deklaruar strategjit tona në publik, të kem filluar punën paralele për bllokimin atë ndërtimin. Një gjë është e sigurt, ndërtim nuk do të ketë.